në kërkim të territorin tonë, që ka do të thotë që çdo efektiv policie i cili mund ta konstatoj në territorin tonë, mund ta vërë në masën e sigurisë arrest në burg dhe ta dorëzoj ata te autoritetet. Ende nuk ka një urdhër arresti ndërkombëtar për ish-krye prokurorin Adriatic Lalla, është një procedurë tjetër e cila vjen në momentin që prokuroria posaçme do të ketë një kësim përgjigje nga ana e policisë së shtetit, një kësim përgjigje që lidhet me kontrollet që do të kryen në çdo vend të mundshëm ku mund të jetë pra ish-krye prokurori i përgjithshëm Adriatic Lalla. U nisi ditës së djeshme në banesën e tij, pra me vendbanimin e regjistruar dhe të deklaruar edhe përballë prokurorisë. Do të vijojnë kontrollet të tjera me dyshimet e mundshme për banesa të tjera të cilat mund të ketë në pronësi ish-krye prokurori, dhe në përfundim të kësaj procedure policia e shtetit duhet të kthejë një përgjigje prokurorisë së posaçme ku deklaron mosgjetjen e tij dhe më tej procedohet me nxjerrjen e urdhrit të arrestit ndërkombëtar i cili dorëzohet Interpol dhe Interpoli shpërndan atë në policitë e të gjitha vendeve ku kemi dhe nuk kemi marrëveshje ekstradimi, pasi bëhet njoftimi për gjitha shtetet e tjera duke u regjistruar kështu me kartel të kuqe dhe për të arrestuar dhe sjellën në Shqipëri. Do të pritet në fakt të shihet nëse do të ketë edhe një reagim nga ana e ish-krye prokurorit të përgjithshëm gjatë këtyre ditëve, pasi ka edhe një afat tjetër të vetë dorëzimit vullnetar i cili është prej 7 ditësh, e megjithatë prokuroria posaçme dje vlersoi në fakt të vepronte me ekzekutimin e menjëhershëm të urdhrit të ndalimit të tij dhe të ekzekutonte kështu vendimin e gjykatës së apelit, e cila duhet të thënë një vendim i formës së prerë dhe menjëherë i ekzekutueshëm. Ndërkohë që në përfundim të seancës së djeshme, avokati Sokol Hazizaj paralajmëroi edhe një rekurs në gjykatën e lartë duke pretenduar në fakt se procesi ndaj ish-krye prokurorit Adriatic Lalla ka qenë një proces i paragjykuar duke sjellë në fakt në përmendje ai gjatë të gjithë proceseve të cilat janë zhvilluar në gjykatën e shkallës së parë për dasaj të apelit e ka pretenduar një fakt të tillë që klienti i tij dhe procesi ndaj tij është i paragjykuar, kjo për shkak edhe të deklaratave të vazhdueshme publike në fakt që ka pasur për këtë proces që në nisjen e tij, pasi kujtojmë që në vitin 2018 procedimi penal për ish-krye prokurorin e përgjithshëm Adriatic Lalla u regjistrua në prokurorinë e Durrësit dhe më tej për shkak të kompetencës dhe funksionit të tij si zyrtar i lartë në atë kohë, pasi ende nuk kishte dhënë dorëheqjen trajtim administrativ nga Komisioni i Pavarur Kualifikimit, organi vettingut, më tej kaloi në prokurorinë për krimet e rënda dhe kjo e fundit në fakt vendosi të kërkoj edhe sekuestrimin atë kohë të pasurisë e ish-krye prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla. Megjithatë, në asnjë rast prokuroria për krimet e rënda për as prokuroria të posaçme nuk vlerësuan të vendosin në mas sigurimi ish-krye prokurorin e përgjithshëm, i cili është hetuar gjatë gjithë kësaj kohe në gjendje të lirë dhe në fakt ka lëvizur lirshëm në shtete të ndryshme në gjatë gjithë fazave të hetimit, por edhe gjykimit të procesit të tij. Ndërkohë, Blona, nëse më lejon dy pyetje të lutem, që nuk kanë karakter procedural. Do të dija e para, informacionet që kemi për gjendjen shëndetësore të ish-krye prokurorit, gjendjen reale nëse mundesh, dhe reagimet apo impulset, le të themi, të familjarëve të tij, deklaratat që mund të kenë bërë dje për mediat apo komentet në përplasjen apo përballjen me policinë, nëse mund të kemi. Gjatë ditës së djeshme familjarët nuk kanë pasur një komunikim për mediat përveç episodit ndoshta jo etik të regjistruar pas dite nga kamerat të cilat ishin vendosur në ambientet përballë banesës së ish-krye prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla. Në momentin që efektivet e policisë kanë shkuar në banesë ku kanë kryer kontrole, nuk kanë marrë përgjigje në fakt për vendodhjen e ish-krye prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla, duke proceduar kështu me veprime të tjera hetimore. Ndërkohë që në lidhje me gjendjen shëndetësore të ish-krye prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla, duhet të thënë, në fakt ne kemi informacion vetëm nga një akt ekspertimi i cili është dorëzuar nga ana e avokatit pranë gjykatës së apelit. Ka qenë seanca e parafundit ku avokati Sokol Hazizaj pretendoi se në rast se gjykata do të vlerësonte të lindën në fuqi fajsinë e ish-krye prokurorit, duhet të merrte parasysh edhe këtë akt ekspertimi i cili sipas tij, duke cituar gjithmonë fjalën e tij, pasi unë nuk e kam disponuar këtë akt ekspertimi dhe nuk mund të flas për gjendjen shëndetësore të zotit Lalla. Ai pretendon në fakt se ka një sëmundje të parikuperueshme në rrethin shoqëror dhe njerëz që njohin fitet për epilepsinë, e megjithatë kjo nuk është e konfirmuar zyrtarisht të paktën me dokumente, dhe ka pretenduar se shenjat dhe simptomat e kësaj sëmundje janë rënduar ditët e fundit, si pas
sipas asaj që ka deklaroi avokati në seancën gjyqësore, për këtë shkak ai është në regjim spitalor. Ashtu sikurse edhe një javë më parë, pra rreth një javë më parë kur zhvillua dhe seanca e parafundit, avokati Sokol Hazizaj nuk konfirmoi nëse klienti i tij ishte i shtruar në një spital në Shqipëri apo jashtë vendit, e megjithatë kënguli përballë gjykatës është një gjendje të rënduar shëndetësore, çka e bën atë të pamundur që të vuante një dënim në ambientet e burgut. Pra, ish kryet prokurori përgjithshëm dhe mbrojtja e tij kishin parashikuar një vendim të fajësisë, pra të lëngjes në fuqi të vendimit të fajësisë për akuzën e mos deklarimit të pasurisë në tre raste, duke kërkuar më tej edhe pezullimin. Megjithatë, dua të evidentoj në fakt, Flavio, që parashikimet tona ligjore e kanë të parashikuar një pezullim të tillë për raste të dënimeve të tilla, pra me 2 vite, 3 vite apo edhe 4 vite, pasi sipas procedurës nuk lejohet konvertimi i këtij dënimi nëse ti dënohesh më shumë se 5 vite edhe për krime të rënda. Gjithashtu parashikohet ky pezullim edhe në raste të sëmundjes, pra kur nuk je jashtë apo nuk mund ta përballosh ambientin e burgut. E megjithatë, duket se ai akt ekspertimi dorëzuar i cili sipas avokatit ishte i përfiluar në institucionet publike shëndetore në vendin tonë, duket se nuk e kanë bindur gjykatën e apelit, duke caktuar më tej që ishte prokurori ta vonte dënimin në ambientet e burgut.